Teksa raportoi para Komisionit të Ligjeve për vitin 2020, Ministre e Drejtësisë Tilda Gjonaj vlerësoi punën e prokurorit të përgjithshëm, SPAK dhe BKH-s, ndërsa bëri thirrje që të hetohen gjyqtar dhe prokuror që kanë dhënë dorëheqje nga vettingu. Dhe për të gjithë ata gjyqtar dhe prokuror që japin dorëheqje në momentin që janë në procesin e vettingut, por që gjatë këtij procesi kanë rezultuar prova dhe fakte që përbëjnë dyshim apo indicie që të fillojnë një procedim penal lidhur me pasurinë e tyre nëse ka ashtu si thash indicie për pjesët e korrupsionit. Pas sugjerimit të deputetes Elena Xhina, Gjonaj foli për ashpërsimin e kodit penal për abuzimet seksuale të fëmijët dhe dhunën në familje. Ne kemi menduar që nëpërmjet një analize të detajuar për secilën prokurori për çdo rast që lidhet me abuzimin seksual apo dhunën në familje, të japim rekomandimet të detajuara prokurorit përgjithshëm, i cili më pas me mekanizmat e tij ligjorë që ka mundësi, por që t'jenë si udhëzues për të mbajtur në konsiderat dhe për të evidentuar problematikat që janë parë nga Ministria e Drejtësisë për këtë kategori veprash penale me rastet konkrete dhe për të nxjerrë dhe mësimet apo se çfarë do duhet të vijohet më tej. Ministria Gjonaj u ndal edhe në disa ndryshime në kodin penal. Ne kemi ndërmarrë duke përfshirë në grupe pune së bashku me edhe organin e prokurorisë, por dhe njësër institucionesh të drejtësisë, ndryshime në kodin penal, që lidhen pikërisht me përgjegjësit të gjitha tyre që ndërtojnë në mënyrë të palishme, bëjnë shtesa të ndërtimeve në kundërshtim me lejet ndërtimore dhe zhvillimore, apo në rastet kur ato kanë sjellë dëme për jetën, shëndetin dhe pasurin e qytetarve, tashmë janë të përcaktuar e qartësisht si përgjegjësi penale me veprime konkrete në kodin penal. Për kryetarin e Komisionit Ulsi Manja, vëmendje duhet i kushtohet luftës ndaj pastrimit të parave, ndërkohë Ministre Gjonaj zbuloi se një sër iniciativash legjislative janë depozituar në kuvend, të cilat lidhen me pjesën e parandalimit të pastrimit të parave, ku njëri prej tyre ka të bëjë me rregullimin e veprimtarisë të agjendëve imobilar.